Të caktoj, si mas sigurimi personal, ndaj të dyshuarit Elton Cengu, mas në sigurimi personal arrest në burë për shkojnë... Gjukata e Kukësit caktoj masën e siguris arrest në burë për 11 nga 23 të arrestuarit për protestën në rrugën e kombit. Për një prej tyre, masa ishte në afat 20 ditor. Për 12 të arrestuarit e tjerë, gjyqtarja e Kukësit, Alma Ahmeti, vendosi lënje në arrest shtëpiak për 2 prej tyre dhe për 10 të tjerë lirim duke caktuar masën e siguris detyrim për paraqitje. Seansa gjyqësore u zhvillua në ambientet të gjykatës së kryeqytetit në masa ekstreme të sigurisë policore. Nisja e saj u shoqërua me tensione të forta. Policia nuk lejonte futjen e disa deputetëve në sallën e gjyqit. Në seancë gjyqësore respekto kushtetutën. Hap derën. Respekto kushtetutën për proces publik. Hap derën e gjyqit. Nxjerr policin nga salla. Ndërsa të arrestuarit kërkonin praninë familjarëve të tyre. Ky është një moment ku deputeti Edmond Spaho komunikonte me zyrtar të lartë të policisë së shtetit. Po ti duhet të hapura dhe s'ka vendim, ti s'ke drejt të bëgosh më. Ti më ke benguar në kushtet kur s'ke vendim për të zhvilluar seancën me dyert mbyllura. Pas kaosit të krijuar, gjyqtarja Ahmeti mori një vendim të çuditshëm. As seancë me dyert mbyllura, por as të hapura. U lejuan vetëm deputetët, u mbyll dera për gazetarët. Teorët pasuese vijuan me përballjen me spalve në sallën e gjyqit. Sipas prokurorit Edmond Kariçi, të arrestuarit kishin kryer veprat penale të shkatrimit të pronës dhe kundërshtimit të punonjësit të policisë. Pretendimet janë kundërshtuar nga të arrestuarit dhe avokatët e tyre. Një zëri ata kanë mohuar akuzën, si dhe kanë denoncuar mënyrën e arrestimit gjatorve të natës në kushtet terrori nga ana e punonjësve të policisë së shtetit. Avokatët kanë pretenduar edhe falsifikim të orarit në proces verbale të ndalimit. Deklarimet e njërit prej të arrestuarve vinë në këto pamje të xhiruar nga një prej deputetëve në sallën e gjyqit. Edhe sot në çmim vetë po kemi jetë, do të dalë aty të protestojë për drejtat që na kërkojnë ne. Kam rënë 4000 lekë. Shetsum, jam prim, nuk jam kriminal. Si për të ndrejshur vendimarrjen për lënjen jashtë sallës të gazetarëve, gjyqtarja Mehmeti lejoi kamerat gjatë shpalljes së vendimit. Teksa gjykata jepte masat, në sallë ndodheshin plot 35 punonjës policie, të gjithë të armatosur. Vendimi nuk u prit mirë nga deputetët e opozitës. Gjykatësia dha vendimin që i ka kërkuar Edi Rama, i cili pasi ka kapur ekzekutivin, pasi ka kapur ekonomin, pasi ka kapur buxhetin e shqiptarve, pasi kapi dhe prokurorin, sot kapi dhe gjykatën. Po ashtu, as nga protestuesit që nuk u lejuan të afrohen gjykatës. Ne do protestojmë çdo ditë që derisa ata të lirohen. Ata janë si gjithë ne, që mund vjerët nga mori policia. E ndërsa seansa përfundoi në orën 14:30, mbajtja e blinduar e gjykatës me forca policie vijoi edhe për orën e mëvonshme.